Përshëndetje, si ju kam, si jeni, mirë se erdhët në kanalin tim. Atëherë sot kam përdvajtur të luaj flokë dhe thashë do hap kamerën, ka të fdhe, direkt, më falni. Dhe duhet ta marrë këtë, ta xhiroj këtë pjesë, sepse shumë do jetë goxha punë, goxha ndryshim. Sepse po vete në brunja, jo më në bjondja. Dhe të vete goxha larkë, në fakt, do jetë një mini vlogë. Do vete tek shoqja ime, është afër një ore gjysmë larg, por më besoni ja vlen se këtu vërdall nuk gjej një që të më bëj flokët siç dua. Kështu që do vete Nana, është shqiptare. Ka parukerinë e saj me një shoqen e saj dhe ajo tjetra është shqiptare dhe do vete atje të lyej flokët më në fund. Dhe thashë ti Marta, tani ka vajtur ora 12 e gjysmë, djali del më shpejt sot nga shkolla, do vete do ta marr. Do vim në shtëpi, do lëm çantën dhe do ikim, kështu që ikim më shpejt sepse do dali tani. Ora është 12:25 po vete, kështu që shqyqyr zotit e kam shkollën këtu afër. Kështu që i ka dhe shifemi për pak. Atëherë unë nisëm, do dalim të marim ato buzi. Alessio, kënë zet? Dhe ikëm. Sa më shpejt, aq më mirë. Atëherë sa po arrita edhe po presim një 2 minuta sa të vikoca edhe të fillojnë të fillojnë. Oh.
Ju pëlqen? Mbarua. Gjëra fantastike, fantastike fare. Jam çmendur me Arrosu, tani duhet të dal, kështu që shihemi më përpak, të flasim edhe për këto. Atëherë sapo dolëm nga parukeria, siç e shihni, tani është në fakt ra drita, është ora 8 e darkës dhe së shumë ditë që të shifet, por nuk e di çfarë të them për atë gocë, se çfarë punë bën dhe se sa me imtësi shikonte gjërat. Dhe ka ndenjë ra që orë me mua që të nxirte këtë rezultat kaq të bukur. Dhe nuk e di. Dhe sigurisht është edhe nga vendi im, nga Bogradeci. Dhe këto e morëm vesh pasi u njojtëm dhe jo se vajta ati nga që ishte nga Pogradeci. Vajta nga një punë që kishte bërë, më pëlqevi. Dhe më drejtove të kjo kur dolem që jemi madje dhe nga një e ti fshat i kemi mamat. Dhe ato kanë që ndoshtë asho që diçka tjilë. Dhe jam shumë e lumtur që e kam gjetur dhe pse pas kaq kohësh. Tani duhet ikim në shtëpi, duhet marrim përsëri të njëjtat ato bluza. Por, hajde, ora 8 e darkës. Atëherë sot është dita e dytë e këtij vlogu të shkurtër. Dje kur isha në parukeria, më morën në telefon të më sillnin fustanin që kisha porositur, por ju që më ndiqni në Instagram, e keni kuptuar për këtë fustan, atë Leilanë që thashë ta marr apo jo. Edhe shumica than po dhe unë kisha vendosur që do e merrja, kështu që dhe jo të thoshni do e merrja. Dhe do ta bëj unboxing tani, t'ja u tregoj pak, është një super fustan. Ka një prerje shumë të bukur që jam arrosur. Tani sa po e mora dhe do vete në shtëpi dhe do t'ja u tregoj. Para se ta mbyll video. Atëherë mora fustanin që e pat në Instagram. E pat që kisha vendosur atë pjesorin ta marr apo jo, gjithsesi kisha vendosur ta merrja, sepse nuk më ndron me di njerëj. Por që jam shumë e lumtur që e kam marrë. Dhe tani dua ta hap këtu, të ta mbyll këtë gjë në këtu. Është nga kjo. Sheva pak këtë dhënë. Dhe do ta hap. Okej. Tara, tara. E di që është tip saten. Dhe di që është. Okej. Po. Okej, unë do t'ja vendos pak tu se si duke tek modelja. Edhe për ju që se keni parë në Instagram, për ju që keni parë pa se ishte, dhe thënë, është këshu e mbyllur këtu. Këta e mëngët që në kanë shumë të gjëra, gjë që më pëlqen jashtë mase. Për gjatësi tani duhet ta vesh e ta shihni. Më mirë po vete ta vesh dhe t'ja u tregoj se si duket, po jam shumë e lumtur. Shifeni pas si është. Tani do e provoj me sutiena, sepse kjo do një sutien po se qërish për të, që mos këtë fare këshu pas, por që do e provoj këshu tani ika. Atër u këtheva e vendosa pak më këtej dritër, sepse ndryshimi nuk është fare i mirë këtu, ju kam thënë shpia është rozë, është... Ne, se do flasë për shpim për sëri. Dhe tani jam pa tualet, më shikni në ditë të halët, po së prishmë ndua t'ju të regoj fustani. Atër, fustani. Ka këtë pjesën këtu që unë tani nuk e kam përthyer mirë, kam përthyer vetëm me një kopt, po shifeni tani. Qa të themë për mëngët, që mund të bëj këto fotot që bëj gjithmonë në Instagram, kështu. Pastaj pas është kaq e bukur. Ku të shkoj që t'ja u tregoj? Ja. Shifni? Kjo pjesa pas njërë më ka që më ndurë. Ha si ju duket, jam thoni qik, më thoni. Po nejse, tani i erdi fundi i videos për sot. Shifim video tjera, shpresoj të këtë pëlqyer videoa, flokët, më shkruani ndonjë gjë që doni juve poshtë. Bëni një like, një share pse jo që të mblidhemi dhe më shumë veta. Dhe këto ju falenderoj shumë që më ndiqni, që më keni ndjekur. Ju falenderoj juve që keni qenë ndër të parët, ju falenderoj juve të rinjve. Dhe shumë faleminderit, ju dërgoj një përqafim shumë të madhe dhe një puthje shumë të madhe. Shifemi video tëra, dhe atëra, ciao!